përshëndetje, vazhdojmë me operacionet aritmetikore, pra operacionet aritmetikore janë plus, minus, shumëzim edhe pjesëtim. Shpesh në detyra, vinë 4 operacionet për me njëherë. Në tani ndodhë ka njëherë, edhe vinë edhe klapat aty, po ato me klapat nuk përdu me nga ku dhe më honë këtë farë videon për herë të parë, po fillojmë me 4 operacione. Në qëmë se e kemë 2 plus 2 herë 4 minus 3 me pjesku me 3 është në një shprejhje, tashtë ku t'ja jepsh në zonë sa për herë të parë në shkollë, po besa dhe shumë njëtë i ka bujnë, ja njësi i mdjelen. 2 plus 4, 2 plus 2, thëmë 4. Herë, po thëmë, 4 minus 3, 1, me pjestu me 3, 4 edhe një 4 me 5 metre. Gabim. Pësa është gabim? Se operacionet aritmetikore kanë regula. Cili operacion ka për parësi? Në qovë se me një shpreje ki shumë operacione, mas pare operacioni i shumë zimit, edhe operacioni i pjestimit, të më honë këto qenë me pika, kryhen qëtë operacione. Kur të kryhet operacionet me pika, do më honë me shumëzën pjestim, atëherë vjen hapi dytë, do më honë shkalla pa, është operacion shumëzimet, ose pjestimet, këto mujnë, shumëzimet dhe pjestimet, mu kry një kosisht. Jo me bua njëherë njënën të njëherë tjetër, po për shemë, ku kemë operacion shumëzimet, e kemë qëto. Ku kemë operacion pjestimet, se operacion shumëzimet pjestimet, një vleshën, do më honë mund më shumëzu një të në kohë me më lukëri. Dohën më mësu, do më honë zancat, pra dhe studentat që me dit me përshkru, do më honë temin në qëse, tash, se në këtu, do më honë, në usliku jemë, po dhe një pjesë të madhe me këtu në farë kursistat e me që i kam në kursi jura pëse, më në honë, Përme një herë me zgjedhë edhe nuk mënohën me shkru. Kjo e bjen shkoteshe, su kur ti tash je në Ramazani, ke a gjeru të nditën, edhe vjen me akshomi, iftari, edhe e shtim kashurën e bukës në gojë, a pravon si tash tesh kashurën me qute pushtë. Përme një herë. Nuk mund se do më nuk e zemë fjuti, dosh me kada të e për ty, të e për tjilë, do më të bërë thërmija edhe e qatë të poshtë. Kjo njëta është edhe me detyrat matematikore. Nuk mund të përme njëherë me qitë rezultat. Ata e kanë sistemin qështu edhe mundohet me ta qitë në rezultat. Por tani e keqam që shtam edhe në video tje, se në qofë se e qatë të piqtu një rezultat, përthuj 5, 6, 10, nuk është mërëndësi, do është me këshyrë, të është përshamë mësusi ose profesurë, a nuk e din, ti ku e ke bu gabimin. Pse se të nëhon, ti për me njëhena ke qita rezultate. Do të me më shku hapasopi. Qa është e senza? Në teri sa dvish të operacioni që ki me boti, e përshku, do më honë, e ki 2 plus, tash në qëtë ku e ki qëtëra operacioni. 2 herë 4 është 8. Qërë ku ki? E kem një minus, edhe kemë një pjesëtëm. Qëka thamë? Operacioni i minusit, të mëhon plus edhe minusit, jenë operacionit ma mërëqme, të mëhon nuk rydhjet me njerë, mas pari pjesëtuhet. 300 e 500 metre, është 1. Vazhdojmë djetë. Tash, operacionit e mbledhës edhe zbritës. Jënë operacionit, të mëhon, baraz vjeshme, të mëhon nuk është me rëndësi tash ti, e bon 2 plus 8, a e bon 2 plus 8 minus 1, do më nuk është më nësi të kjo rezultatit dhe. 2 plus 8 është 10, minus 1
80. Pas que vous êtes mesure 2 plus 7 minus 9, 80, 2 plus 80, 80. Voilà. Et là, c'est pas bien. Ce pari, cruhet opérationné et chomzimit, la pièce limite, pastai cruhet opérationné et bien les brites.